Aleanța për Shqiptarët ka sjell vendim politik që referendumi i 30 shtatorit masovikisht të përkrahet nga e gjithë antarësia e saj, duke ju bërë thirrje edhe votuesve të papërcaktuar shqiptar që të njëjtin referendum ta përkrahin pas një dilemë, aq më tepër kur një referendum pozitiv do të hapte shumë mundësi politike për realizimin e tërësishëm të të drejtave të shqiptarëve si popull shtetëformues në Maqedoni. Përcaktimi strategjik dhe ideologjik i shqiptarëve, jo vetëm në Maqedoni, por kudo në hapësira shqiptare, ka qenë dhe do ngjelle gjithmonë për krah SBA-ve, NATO-s dhe shteteve të bashkimit të Europian, si vlera universale që kanë për qëllim ruajtjen e paqes dhe sigurisë, si dhe hapjen e mundësive ekonomike dhe zhvillimore. Vendet të reja të punës, me një fjalë kemi qenë dhe do ngjelemi partner strategjik të SBA-ve dhe BE-s në Ballkanin Perëndimor, duke kontribuar që ky vend, që edhe gjeografikisht i takon Europës, të mos rrezikohet nga ideologji dhe rryma tjera politike që do të shkaktonin dilema dhe hamendje ndaj NATO-s dhe BE-s.